MGS-y. MGS-y. Je coupe. Любовь мир. Я Мехумед. Его позже. Минджаз. A new place, a new home. For a while, let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. Retom do Pili, Mior, Dors. Opruda, je z domu Nimua? Aha, haj, dám, dám, dám. Ama, bebe. Pogáda, ty žilua? O ty by měli pám, že mě. Let's go. Upali. Oj, no. Pára, zdroje, let's go. Shit. Domofon. Sa njeri ko ka, për me nëzonë rezervimin ko ka rip. Rip e pasim. Rip, bro, rip. Ndo këtë, banë në zhji dhe ka dishka, e ka lumë receptorin kejtë. Ajo, me shpilujmë kofera, së këtë këtë me lorën. Njëmë do qëta depart për vlogën, për lorën. Qërë më ju ljarka nuk është gjatë. Në qëtë këna më kënosh? Unë e qëtë ka më kënosh. Jashtë ki më ljarka. Pane e hik. Jashtë ki më ljarka. Qështë me ketë shonë në gjujtë. Ose me një mërama, njërë. Qështë, sa të dashëm ta. Ja, a pja futëm qëtë jashtë, a? Po, qëtë. A i di gjizua? Po. Do ti, gini. Kjo është Gjagji. Kjo është Batsi e Grem. Rrugës mirë, a? Super, a? Shoferi fort, a? Ona, a? Jena shtu, jena shtu. Pak. Jena në gutë, pak. Orgjvede. Unë venin si qaj ke rip. Se qatë shumë vjeta pas nuk në akomodeshin. Adhe në kja shumë lem. Ardhëm të një hotel pak ma i vogë, pak ma nice, pak ma qëllë. Udonë. Bravo, bravo. Gullu ti. Sko për sen. 2 hours later. U mëtëm të stilë hotelën. E gjithë një të përshtatëshëm. E lo. Jo. Jo. Lërin hotelësh. Te i bish. Jesë se më fliktua. Ate shkujmë se për nalojnë listë. Qyqe. Ate shkujmë se dhe në nalojnë për ndokër. Në nalojnë. Moments later. Pra të ardhëm të hotel. Se për më të pandër për e mërë. Pra të ardhëm të hoteli së më vjeshko, për mas 20 hotele që i vizitu. Ma dhe s'pas ka kjekë, s'ka t'i flejmë. Mas e nara atu në hotel, këna vendosë me shku më lonë deti. Po, kemi arru që është pra vera dhe ujë dhe më thonë nukon opu. Kemi arru në plajsh. U shkru më ngri, të përshkëm i hinuj. 20 gradë është, as disa. Jopes ku ka iftoft. Jopes ku ka iftoft. Kuku. Mos ka po me njësë aku, ku ka mos hin. Më nëmë bashkëtarë ku kom hi nuj, momja e ka nalë gjërimin. A dhe më thonë, jësë më besoni që kom hi nuj. Po, ta është hajtë edhe njerë ti nuj. Dhe kjurja për më gjërën, momi edhe për rap e ka nalë gjërimin me se me lëshu. A më nështë që të pak për dukëna, qire, që zhvilla. Kom hi nuj, besoni. God damn, all good. Që është outfit i për sonte. I në të dollë. Për dark. Nëse kam pak ti përqej qëto, të kanë zi gjyks. O, shmeki. Nëse kam zi shumë klivic. Mirë. Shumë këtë që kushë bëdolla. Po, bëtë që kushë rëzit. Fet qek, sa kju të kitë bardhë. Në tushe. Nalë t'ju kalëzëj shmekat, pak t'ju kalëzëj.
E blenë. Ka dalë, ka dalë. Këtë pak hisme, a? Tanë këna dorë me jetë qëtuna për plajë, edhe poshë një vendë mirë për foto, edhe vishërë dhe farë se topi kompos. Ndimën e këtë grupit për me bo një foto. Amo, amo, që që fejnë për më këndole, a? Qashtë, dhe lëvez, lëvez. Go, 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 spray, spray, kill it. Go, go, spray. Bro. E, jo, veçon. Po kështë dyrën? Amo kjo ke acting. Kjo ke acting, Lis. Ej, falemderit shumë, kolega. O, sa cute, le, që të... Kolega të e mija. Tire? Tjereve, tjereve, shmeki. Pas, do më dhonë këtë fotën Instagramin në me outfit një. Qa, një të dosh me gjujta? Sum të rhik, sum të rhik. Një të dosh me gjujta? Hajde. A, pas ka shumë njësë të mirë. A, po bëjka? A, dhe e gjënë, me shka po lidhë. Me shka po lidhë. Me shka po lidhë. Qdoa? Me jabesh. Hajde, bab. Hajde, hajde, qështë. A, gjaketëve, dritë dorën. Opa, një, hajde. Gjuj prap. Opa. Ma shpej, se qështë t'i kështë gjestra, t'ngon. Unë zdi ka që shtek veç, i qiti gome gote kejt në tokë, dhe sa më rriti të fundit që... Gjështë, hajde, t'fundit. Hajde. Se preshti mas mëllon. Bravo. Hajde, Zhazhi. Dhe të koncentraj. Ja, bo. E pat. O, bab, a të këshu mja po mojën e më të afru? A të këshu. A të këshu. Këshu mja pja ka një babi. Ok, më ta morë këtyrëm. Ja. Se kam i u. Djoli, sështë një. Që të vrej e testi. Djoli, së konë në shtarë. Ja, së konë në shtarë. Djoli, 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 së konë në shtarë. Ti që do të kore në këtë. Uopa! O, Loti! Këmë të vëndi kështë të kështë? Shë, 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 mëse... Loti, mëse i pak... I marë mësesh! Gjosh! Opra! E vë një me bo, di që janë. Sugurite. Bravo. Okay, faleminderit shumë. Bravo, Lord. So cute. So cute. Na kemi gjithë në YouTube. Hajde. Hajde, Arjan. Opa. Qëshu? Jo, hesh, e shove në high score gati. O, gjente. Që mëre që në high score gati. Hajde ta provojmë. Arden që thon asaj unë ozë ti blind. Ha? Idioti. Respekt. Dobra. Po shoh. Edhe jam me mandorre. Ja sto. Ke be 100 tok. Prelot. Çka kam më thënë se çfarë nëse rroti më pak, kjo është fake. Sa e pata Argenti? 2900 në rrëmë. Marë të këma shumë. Se pëmbinë dhe sta që kjo është. Aaaa. O, du kam shkepo, më rrëmë e marë edhe dhuja rrëmë. Lis, më zbo ma shumë sënë. Lis, më zbo ma shumë sënë. Për Lis, merë hëtë për qatë. Argenti, shumë shumë. Me këra. Hajde. Bravë, që më rrëmë ma shumë sënë, buni? Kjo e fake. Jo! Ulis, bre! Ja, ja. Ote, mundesh me përdrejt krojt, o? Valla, mundesh me vro. Hajde! Pa të kamë në rëzbol. Bëzone që ka shdoja! Ja, babi! Bëzone që ka shdoja! Hajde! Teknik, ka forë të! Ja,
Pas ma pas. Do të më ngjë gollash me thyrë. Ja, boll, boll, ja, boll. Ja, ja, boll, boll. Argjenta afroi to afru. O mëngjesi. Unë s'di lashku kur ti jesh në pushim me familjor. Normalisht pushim me pushu. Vinë thyrë në orë 7 me dolë. Për në shumë seriosisht e kam. Dhe këmë po telefonin të nëzikru në orë 7 e gjysë. Që në hajde njëse në orë 8, qëllet për mongër bëk. Hajde së që. Ndijës, ti këto vërë të bua. Kërë është të abonim e ti? Në. Të këmë markë mishë? Mirë për të bërë. Ejk? A dhe mu mirë për më rënë. Let's go. Let's go. Kry për qëtë pushim, edhe lutë e pat idejnë gjeniole, hajde këtë fëmija, shkojme një kërë, se jemi të shku për Tirana City. A shumë ja aprovoj këta, ju besi ja aprovoj. Që po, këna me kallë rrugës a. Nice. E gjithë. Ma ku jafënë? Shema! Shkum, lis, dërëm për burgit. Dërëm për burgit. Talë mos gila. Borsh. Borke dhe gjithë. Këtu më po o gati. Gati Kate, hajte, let's go. Paraj ki rriri. Sa dila? Zotë për në rrilja, për në bërë në rrilja. Për lëvo me rrja për shqip. E pa shumë djallin të sytë, në sytë saj. Në sytë saj. Në sytë saj. Në mbro, mos më bëgë për rajta. More moments later. Mërëtën Tirana City, edhe kënë ordë në Lishan. U motrën talente brekëm. Far video, kujna e ka go. Unë i këllu më video, ta shlisa për mi pënket. Lis, ardhëm të veni prap. Këtu ku u kënë të më lunë shpirti im, edhe trupi im. Po ta është jam manë formë. Ta është më e mi përvallu. A plënati e? A den këmi është pëllu im lisë. Të ba ku konë të në qushkite, jë mu për ty se... Së pasë më këto. Se të kisha mu i qëte. Hajta që e kremë gojë një me nato. S'kena top që ata. Pse s'pas me top? S'kem top. Gjumë ka puqin në bëndinë në bëndinë. Unë në s'pëllu se... Se këma atë fiti mërë me lujtë. Oh God! Say God! Hi, June. Liz, Liz, Junior. Hajde Liz Gjuj. Jo, nisa e, se. Bravo. Jo, jo, përshon një. Bravo, hajde. Gjuj një tresh, gjuj pistuj, pistuj. Hajde, hajde. Bravo për pak. Abe bëllu një baska si mësë me pas lujtë korë ose mësë me pas shpe. Tani kena vendosë me shku të moli dojtjet për drejk, po një problem është se unë është amotut në pijit në alësive kështë atë moja, edhe... Kisha pak angth po, thash fuck it, ale shkojmë. Interesant se të njitën, dhe hun njitën sene kena bukë, kena pas 10 vjetë,
Edhe ku mbo pak si lej vlogi me thonë, edhe ku alëzhe pak një pjesë atë. Qërë bërë një shumë, që të radi, kështë dhe kështë? Ja, që parë? A këne e ku malë e dojtë, u këtë në e! Qërë bërë? Ka e rëllë aftë dhe më shumë, sa shqesë, bërë shqesë. A dhe vëkshyrën? A, po që. Këna më shku... Moje, moje, në fund. Në fund kam shku. Për një partijnë, ku të të fullo për nështë. Ja besë së shashtë keq. Ja besë së shashtë keq. Ajde shkojmë së shashtë keq. Ajde. Ma nuk e dija shumë sigur. Ne kam. Të të gronë. Në më rëkëtën të më partë. Gronë s'ka të më rëkëtën. Tas në më rëhëpë në më shpejt. Mashpejt, mashpejt. Ku, farë stresi. Farë stresi. Tung! E, a shku na i morëm kjerë në ecëm. Na kena posë dhe qëtu, qëllime kena posë dhe qëtu, mishti i këta këtu, a na në ecë, a shku? Shku, ishpak, shku. E, hëp, në hëp, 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 hëp. Goloti, goloti! Please, please. Ja, lojmë qelë këtë cena kush dënë. Lomin liqe. Shpos para shumë. Po puna? Jesh. E, biletën, kujte. Një milak. Arqa për ty 4 qenke, për kohë, shumë të? Shumë të pjohë. Oha. A di nëmër nëjdovë, nëjse. Oha. Për me pështu. Për bol. Po dhe. Edhe në fëmijë zote si ti. Fëmijë zote. Lisi në konë qëka. Arqa të sumnit e marë të. Ti thokë kërshkin Dubai ka me bu skydiving, o thash kërshkin Dubai ka me bu dying. Ka e të bëjmë një foto për thumbnail, qëto rrimë kështë. I për një vret një ejtë. Me rot pak të me rot shtë, me rot shtë. Shka artificiale. Ja, ja. Këta më në përmena me rot, e kështë. E kështë arru një një tremën të ujtë, kër është një mund qasë i shë bëllë qështë. Amë në parë e kërë aset më rina që të kur për të rinë, që të kur për të rinë. Po bona kështë kërë sënita. Shumë e fort kja, veqës kënë lisansë humori. Në njësë gëmë zërë zimori. Shmi këtë gjë njërë apëta me të. Këtë dyshysh? Që të ka të hirona këtë. Molë. Shumë të nëjë. Leonita. 11 minutes later. Mërëtëm! Hajtë, let's go. Zusë të mërëtëm. I need Joel. Joel, Joel, Joel. Shtum, shtum. Verë, dhe shna u kanë shërdu. Let me take a selfie. Oh wow. Oh wow, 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 wow. Wow. Damn. Vesh që kam qina foto vesh të loshë në kasilë. Se u dishkemi posu se vesh një arë me një venu se dy. Edhe për qitë ke foto në njitë dy herë. Ta një përloshën kush për merë cilën foto, cilën foto dhe dhe sa në fund këna bo më arrëvjeshë se kush për merë cilën për merë. Kështë të e mytë lisën, edhe në fund, ama, edhe në fund nuk po dokën që të këmi... Heq, që gjerë duja, jam shetë të mytë. Pa, tira! Shma mu. Dega. Kërë i përsot? Stajin i njërës. A pështut? Qysh? A, qka? Qa tha? A, shpikje e qta. Hajde. Se mund t'i kërë. U ku, qa pështut? Ej, shiko atë të. Pak ma frikë shumë. Let's go. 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 Let's go
Së një maj kja që se në anale gjithë të sajtë anis. Po, atë përën të thonë anole në erë, ndikon. Jo, besë që të janë një. Që shëtë të nësit të i. Shola së ndu. Koko. Sa prek shumë. O jam dutë. O du. Po du në më në asis. Dika më shindë. Shëtë gërë. Orgja! Tiqa, osa. Te masku ka, te poshtë, shumë ka shumë. Dhe në dhe tani kur djerë masë dhe të së më një të apet, me po e amrin e dhe. One eternity later. Më rëtëm lisë, hajde, hajde. Shtum. A slow motion. Hajde. Shkum. Tani minerë masë vëthimit nuk e na qëndru Ford Tiranë. Mira një anis për Gjilan, kështë që edhe kena përfundu edhe udhëtimin, po edhe videon. Përndej shumë që keni shku videon, shpëse që ka pëlqy, edhe shihemi në videon tjetër. Peace!